siç folëm pastrimin Durrës ka filluar, edhe faleminderit edhe Belës edhe Bledit për shpejtësinë e veprimit, edhe Shkrelit për ta ndjekur në vend gjithë të proces tani. Hartimi i listës gjithë atyre që dërtuzve që duhet të bëjë riparimet është përfundimtar. Tani në çështje të shumë pak ditëve ne do të ndajmë edhe pjesën se kush do bëjë, kush do bëjë. Duke parë gatishmërinë e tyre dhe duke vlerësuar edhe kushtet e tyre financiare që disa pretendojnë që kanë falimentuar dhe do falimentojnë edhe si individ në raport me ligjin në qoftë se do të shmangin këtë detyrimi.